Përshëndetje të nderuar ndjekës të mi, përshëndetje të dashur miq. Ja ku po ritakohemi sërish me mua Tirona Lilin, pikërisht këtu në kanalin Monitor TV, tashmë në platformën tuaj digjitale, në këtë shtëpi me gjithë këto ndjekës të cilët dëshirojnë të dëgjojnë të rejat më të fundit nga artistët shqiptarë. Tani dua pak të ndaloj tek çifti Briteo, një çift I cili dita ditës vazhdon së rrëmbyeri zemrat e të gjithë shqiptarëve. Të gjithë shqiptarët janë kureshtar, të dinë për jetën e tyre, të dinë për privatësinë e tyre, të dinë për momentet më të bukura dhe për ato që ky çift po kalon. 2 ditë më parë, Mateo udhëtoi drejt Prishtinës për të takuar të dashurën e tij, për të takuar njeriun e zemrës, dhe nga momente që ne pam nga gjërat të cilat u transmetuan, ato dukeshin harmonikisht jashtëzakonisht të lumtur, të buzëqeshur dhe të kënaqur. Kur fytyra ballafaqohet nga një lumturi e madhe, tregon që dashuria është në nivelin e dur, tregon që gjërat janë më të mira se sa ne I mendojmë. Dhe në këtë rast, Mateo dhe Brikena e jetuan momentin e bukur të tyre. Fillimisht, në 2 duart e tyre, unazat ishin akoma, do të thënë nga momenti I martesës, në shtëpinë e Big Brotherit, Mateo nuk e kishte lëvizur unazën nga gishti ku ja kishte vënë Brikena, por e njëjta gjë anasjelltas edhe te Brikena. Që të dy ishin të gëzuar dhe që të dy në fakt premtuan që do të vinë me shumë plane. Unë e di që ka shumë prej jush, të cilët e kanë humbur këtë momentin e bisedës live që Mateo bëri me Brikenën, që Mateo ndau me Brikenën dhe këto puqjet e tyre të dashurisë, ato momentet fantastike që I dhuruan emocion njëri tjetrit. Unë tani do t'ua sjell këtë video për të parë edhe një herë çiftin dhe për të qenë sa më afër tyre. Ndoshta kjo është një mundësi që ju të bëni tag sa më shumë çiftin në Instagram, që çifti të na sjell sa më shumë video. Ndjekim momentin e Mateos dhe Brikenës. Ju urojmë një të shtunë sa më të mirë. Ju falenderoj nga zemra. Briteo, Tim Briki, Tim Mateo, e gjithë me radhë që kanë dhënë aq shumë emra sa kemi aq shumë çate, sa nuk numërohen. Më të mirë të përshëndes nga Prishtina. Edhe na të përshëndesëm nga Prishtina. Mateo ka ardhur në Prishtinë me Bolin. Bolin kishte marrë malli për mamin. Veç Bolin. Okej. Bolin kishte marrë malli se më ishte të vdek. Brazi. Ju përshëndes nga USA. USA. Amerika. Australia, Kanada. Edhe faleminderit shumë. Faleminderit për çdo gjë, ju dam shumë, si ngani ato lajmet pa lidhje që dalin që thonë se janë njerëz që dojnë thjesht vëmendje. Shumë lajme, shumë poste, shumë shtrembërime ka vërdall, po njerëzit këtë punë kanë, kështu që nuk është se do merremi ty këtë përgjigje apo kundër përgjigje. Sa vete janë? 500. Ju dua dhe na dojnë ato shumë. Yje! Një mbrëma! Ja, Briki Mateo. Shumë të mirë respekt, shumë respekt për ty. Ju përshëndes nga Ulqini. Ulqini, a e ka Ulqini, Malizi, po kam qenë 2 herë për pushime. Ulqin ka me për Mateo, është deti më I bukur. Me që ditët mia ju donë. Shëndetje speciale për diasporën.
Deka të Shërbante. Ka ma bot shumë, ja? Ja ka njësë ky për bën tash. Ku më harruan me bo për bën E me. thash dhe bjetës, nuk e bëni. E sa përshëndetje thash, bëje kështu, jo. E bëja me kështu. Nga shta s'den me bo, du të mësu. Pa mësoja unë. Disa e mësu Monika, Arbe dhe Religione. E vim parko. Përshëndetje nga Prishtina. Edhe na nga Prishtinë. Egi, Igi të duam shumë, ishën një. Që ka bën? love you nga Londra. Nga Toskana. Apo më shumë. Të duam shumë, ju përshëndesim shumë. Jeni shumë të mirë, faleminderit për çdo gjë, për çdo mbështetje, jeni shumë të mirë, shumë faleminderit. Zoti ju dhash bereqet. If you give me one chocolate, I give you 20 chocolate. 20, ta shumë meritoj 20 jo vetë. Ju duam shumë edhe bye. Përshëndetje. Ju urojmë një të shtunë sa më të mirë. Men, ju përëndërën nga zemra. Briteo, Tim Briki, Tim Mateo, e gjithë me radhë, që kanë dhënë aq shumë emra sa kemi aq shumë çate, sa nuk numërohen. Më të mirë të ju përshëndes nga Prishtina. Edhe na të përshëndesim nga Prishtina. Mateo ka ardhur në Prishtinë me Bolin. Bolin kishte marrë malli për mamin. Veç Bolin. Okej. Bolin kishte marrë malli se unë ishe të vdek. Brazi. Ju përshëndes nga USA, USA. Amerika. Australia, Kanada. Edhe faleminderit shumë. Faleminderit për çdo gjë, ju dam shumë, si ngani ato lajmet pa lidhje që dalin që publikojnë se janë njerëz që dojnë thjesht përmendje. Shumë lajme, shumë poste, shumë shtrembërime ka vërdall, po njerëzit këtë punë kanë, kështu që nuk është se do merremi tu i kthy përgjigje apo kundër përgjigje. Sa vite janë? 5 Ju dua dhe na dojnë ato shumë. Yje! Një mbrëma! Ja, Briki Mateo. Shumë të mirë, shumë respekt për ty. Ju përshëndes nga Ulqini. Ulqini, a e ka Ulqini Malizi, po kam qenë 2 herë për pushimin. Ulqin ka me për Mateo, është deti ma i bukur. Me që të mia ju donë. Shëndetje speciale për diasporën. Deka të Shërbante. Ka ma bot shumë, ja? Ja ka njësë ky për bën tash. Ku më harruan me bo për bën E me. thash dhe bjetës, nuk e bëni. E sa përshëndetje thash, bëje kështu, jo. E bëja me kështu. Nga shta s'den me bo, du të mësu. Pa mësoja unë. Disa e mësu Monika, Arbe dhe Religione. E vim parko. Përshëndetje nga Prishtina. Edhe na nga Prishtinë. Egi,
Igi, të duam shumë, të shumë mirë. Vlog nga Londra. Nga Toskana. Apo shumë. Të duam shumë, ju përshëndesim shumë. Jeni shumë të mirë, faleminderit për çdo gjë, për çdo mbështetje, jeni shumë të mirë, shumë faleminderit. Zoti ju dhash bereqet. If you give me one chocolate, I give you 20 chocolate. 20, tash e meritoj 20 ju vet. Ju duam shumë edhe